Kryeprokurori i përgjithshëm Orsian Çela u tregua kritik në lidhje me mosnisjen e hetimeve për dosjen Dragheta, në të cilën ka përgjime ku flitet për korrupsionin me lejet e ndërtimit në Shqipëri. I pyetur nëse në Shqipëri ka nisur ndonjë hetim në lidhje me këtë çështje, kreu i akuzës tha se është detyrë e çdo prokurori që të nisë hetimet, duke vijuar më tej se tashmë prokurorët janë të pavarur dhe nuk urdhërohen nga prokurori i përgjithshëm. Të nisin kryesisht hetimet për çdo fakt penal për cilin ata vinë dieni. Prokurori i përgjithshëm përgjatë gjithë vitit 2020 ka marrë gjitha masat administrative të cilat garantojnë prokurorët për të vepruar në pavarësi të plotë. Askush nuk mund t'i pengojë prokurorët sot drejtuesit e prokurorisë të nisin hetime për çështje të cilat janë në kompetencën e tyre lëndore dhe toksore. Ndërsa kreu i SPAK Arben Kraja Shmangu përgjigjen për mediat nëse ka regjistruar apo jo procedim në lidhje me faktet e publikuara nga dosja antimafias italiane. Kraja, keni nisur hetime sa i takon përgjimeve në shtetin italian? Nuk ka komente juridike për këtë. Dykryerët e institucioneve të akuzës i bën këto deklarata në ambientet e polit të drejtësisë, ku prokuror nga e gjithë vendi janë mbledhur për të votuar dy emrat për në këshillin e lartë të prokurorisë, të cilët do të zëvendësojnë dy anëtarët e shkarkuar nga KP Arben Dollapi dhe Besnik Cani. Në garë për dy vende kanë kandiduar 5 prokuror. Pas votimit mësohet se dy anëtarët e rinj të KLP-s janë zgjedhur Eloi Tagoxhi nga shkalla e parë dhe Mojsi Duda nga prokurorita e apelit.